Si një qase personale për këtë stiljete duhet në fakt paguzim për ta jetuar, që nga mbarvajtja të gjithë punëve të shtëpisë, tek pastrimi, gatimi, kujdesi vetëm për kafshët e të tjerë. Pra liria të jeturit vetëm është dojë mos një mënyrë jetese, pra jo vjen me një fatur pas, ja për cilat që një bëhet fjalë. Dashi, të lindërve të kësaj shenje u pëlqen ideja për të kërcyer vetëm në dhomën e ndjenjes, të kthehen vonë në shtëpinë e tyre të zbrazët, apo që t'i përballojnë vetë uljet dhe ngritjet e jetës. Atyre u pëlqen që të operojnë çdo ditë të jetës sipas orarit të tyre, edhe nëse kjo do të thotë që të rinë zgjuar gjithë natën dhe të flenë deri në mesditë. Personave të shenjës së dashit nuk u pëlqen të shqetësohen apo të thuhet se çfarë të bëjnë. Demi është shkretësisht i lumtur që jeton vetëm. Mendimi për të debatuar me një partner ose partnere për ngjyrat e bujës së muajit apo mobiljet u duket kaq rrezikapitës, ndaj ata zgjidhin të jetojnë vetëm të gjitha hapësirat e tyre. Ata vlerësojnë shumë pavarësinë, por ndryshe nga shenjat e tjera nuk kanë kundërshtime për të ftuar miq në shtëpi, për të shijuar një darkë me ta dhe në fund të shtrihen vetëm në shtrat. Demi din se të mbyllin fort derën dhe të kthehen vetëm në hapësirën personale për të zhytur maksimalisht në të gjitha ndjesitë e vetmisë. Akrepi, nëse dikush mund të vlerësoj idejnë të pasurit të një apartamenti për vete, ai është akrepi. Kësaj shenje pëlqen të fiket plotësisht në fund të ditës, ndërsa ka të vështirë të ndaj kuzhinën me miq apo dhomën e gjumit me partnerin ose partneren. Njësoj si akrepëve që pëlqen të fshihen diku dhe të lindur të kësaj shenje pëlqen hapsirën e vetë dhe të sigurt ku mund të ndjenë 100% vetvetja.